vera po afrohet e me të bashk nisin edhe ndajat e natës. Prishtinës I është shtuar edhe një klub, kështu të rind, tani ka një zgjedhje më shumë. Është këngëtari I njohur shqiptar, Meda, ai që I ka hyrë këti biznesi. I menduar deri në detaje, me drita shumë gjyrshe, një vend I ngroht, Pure Club u hap me 2 maj, duke mbledhur kështu shumë miq e adhurues të këngëtarit. Sigurisht për atmosferën e të pranishmëve u kujdes vetë Meda. Pare të falenderoj që ke gjithë ku me ndome neve disa moment të rrëth hapjes të lokalit ku të rojmë shumë suksese. Si kalove sonte, si të dok atmosfera? Po, mas pare falenderoj për juve që keni ardhë, keni gjithë ku anë dhe mundësin që t'jeni sonte bashkë me ne. Atmosfera ka qene mirë edhe unë për vetë jom knasë sonte se gjithë mujnë e Ramazan dhe me thonë nuk kam knu. Kështu që mbram sonte ka qenë nata e dytë që kënaj që një muaj tash edhe më gishmar mali me kënu, kështu që kam kalu shumë shumë një. Cila është një ndër arsyet që keni vendos me hapë këtë lokal? Po nuk është lokali I parë, do me thamë kjo është deri tash janë tre lokale që jem hapë që unë do me thamë me partnerët me, me shokë, me meqë që I kemi hapë edhe gjithmonë kam pas qef me pas lokalet mija të kështu lokalet natës edhe ka arë mundësia kështu që kjo ka qeni prej dëshirav që one kam pas edhe kam arritë këtë qenë. Qëfar do ketë ndryshe prej klubeve tjera? Po ne do të mundohemi gjithmonë me I surprizu dhe me thanë ata që e marrin rrugën me artë na, jo vetëm me Medën, po me shumë e shumë këngëtarë që ne I kemi në Kosovë, edhe besoj që kena me bëti diçka më ndryshe se tjertë, jo më ndryshe, shumë shumë më ndryshe, po diçka e veçanë që do t'i knasë gjithë. Si do t'jetë vazhdimësia këti lokali, a do t'ketë ftuar që do performojnë këngëtarë të tjerë? Po, unë I kam gjithë kolegë, meqë kështu që unë nuk I bëj ftesat për arsye se I kam gjithë meq, mirë po ne I kemi njerëz adekuat të klubit këto që merren me atë punë, po unë besoj që kam e pas fytyra publike që gjithë shqiptaria I don edhe I çmon, edhe besoj që gjithmonë kanë me kalu mirë këtu në rend. Pse keni vendosur me luan emrin Pure Club? Po, me thënë drejtën, ne kemi pas më herët ka qenë, do me thonë, para vitit ri, që kemi dashë me hapë, po ka qenë pandemija dhe nuk është hapë si që duhet, ka qenë me emnin shejt, prapë, si që është shejt bari këtu afër, shisha. Kemi dashë me të njëjtin emën, mirë po e pamë që u desh me ndryshu pak emnin, arsyeja ishte se shumë njerëz, do me thonë, pëtëshin kush këton atje, kush këton këtu edhe për atë arsye e mendum që me ndru emrin me pas, dhe me thonë, dy emrat ndryshëm që me dit njerëzit se ku po shkojnë të cili lokal, kjo ka qenë të herë. Atëherë dalim pak të muzika, që ka presim prej Medës këtë verë? Shumë sërë, shumë. Apo në azbulon të qka? Po, me zbulu tash, normal që I zbuloj, nuk është problem për mu, po shumë gjana jënë që mu këtë vetë, si që rishë për tamë, po më pëlqejmë shumë, jemi të punu, dhe me thonë, sepse onë gjithmonë në kohën, dhe me thonë, ose në qërëshorë mas të larti, në korek, e kam plancu, dhe me thonë, gjithmonë albumin, kështu që edhe kësa herë do tjetë një albumi tërë me 8 kongë, si gjithmonë,
edhe un jam deri tash me punën që kemi bëjmë shumë I gnashëm, po un knacimat më dhe një kur fansat I mirë presin kongët dhe... A do të ketë bashkëpunime? Pa tjetër që do të ketë bashkëpunime, po ato e në sekretet deri sa ti përfundojmë kongët, do me thonë, deri sa të përfundojmë gjithë shka, edhe me kohën do të prezentojmë para njësë. Një mesaj për fond, qëka ju do ju kështë thënë fans avtu? Po, unë kështë më ju thënë shumë, që I du shumë, për arsye se gjithmonë e kam pasë mbështetjen e tyre, edhe për ata jam sot ku jam, edhe I falënderoj për zemërsisht, edhe I përshëndes, edhe ju uroj gjithat mirat e kësaj bote, për gjithat ata që e dojnë dhe e shmojnë vetën. Faleminderit shumë, Meda. Për juve, respekt që ishë sonë të bashkëmi I fëndinë. Pure Club ndodhët në qandër të Prishtinës, ndërsa ju pratë një verë e paharruar.